Të gjitha tregjet e kryeqytetit kanë seksione të veçanta ku tregtimi realizohet jashtë kushteve higjieno-sanitare. Kjo faktohet edhe nga inspektimet e kryera nga Drejtoria e Shëndetit Publik dhe Inspektoriati Sanitar Shtetror, të cilët kanë dërguar në bashki proces verbalet për mbyllje, por kjo e fundit nuk i ka marrë parasysh. Bëhet fjalë për atë të ish-uzinës Dinamo në ish-qytetin e studentit, tek stacioni i trenit në rrugën Artan Lenja, në rrugën Ferit Gjajko, apo njazi, edhe Njazi Meka. Shumë seksionet të këtyre tregjeve nuk përmbushen kushtet higjieno-sanitare. Kemi mbajtur dhe lën proces verbale për mbydhin e këtyre tregjeve. Është kompetencë e pushtetit lokal që nuk na janë realizuar siç duhet kërkesat e këtyre proces verbaleve. Situata më shqetësuese sipas ndojës është tregtimi i bylmetit dhe pijeve të hapura, jashtë çdo standardi në tregjet e Tiranës. Por përballë këtij fakti, Bashkia e Kryeqytetit nuk ka dhënë asnjë prononcim, edhe pse është ky institucioni kompetent për mbylljen e tregjeve që dëmtojnë shëndetin e konsumatorit.